الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندرimet i takojnë Allah të madhruar, atë e falenderojmë prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, gjitha mundësitë e mira dhe të begatshme të cilat Allahu i madhruar na i jep, në mënyrë që ne të përfitojmë duke i shtu veprat tona të mira, ose duke u përpjekë që ato në vazhdimësi të aplikojmë në jetën tonë në atë mënyrë që të na bëhen për ditëshmëri. Krejt ato mundësi që realisht disa prej tyne i kalum, e kemi kalu Ramazanin më herët, i kalum 10 ditë e Dhulhijhës tani shpejt, krejt ato duhet me i përjetu edhe si një mundësi e veçantë që realisht nështë ashtë porosia kryesore e krejt atyne begative. Allahu i madhruar pret prej neve që krahas faktit se për një mend duhet të regulojmë praktikën tonë edhe të pasurojmë veprat tona me të mira gjithsesi, Allahu pret prej neve që të përmirësojmë cilësinë e atyne veprave që i bjen. Nëse ndonjani prej neve ka mundësi me zgjedhë në mes dy gjanave, me bo shumë vepra apo me bo vepra cilësore, qofshin ato edhe pak, ato gjithsesi duhet me zgjedhë ato cilat janë cilësore, ato cilat janë të bome mirë. Dhe Allahu i madhruar pret prej neve edhe kërkon edhe don që kur të bojmë do një vepër, për një mend të bojmë mirë, të përpiqemi që të arrim majën më të nalt të ngritjes njerëzore, si mbas asaj që e ka përshkru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në atë bisedën e njohur të famshme me Gjibrilin, kur e ka pyetë më pari për islamin, tani për imanin, tani për ihsanin, që është perfekcionizmi. Besimtari duhet me e synu perfekcionizmin, ashtu që një vepër e madhe apo e vogël është më pak e rëndësishme, ama të përpiqet ta bëj perfekt. Realisht edhe kjo e ka pastaj një porosi të vetën, apo më mirë me thonë e ka një refleksion i cili mbetet në vetë neve. Mbetemi ne ata cilët do të përfitojnë prej këtij refleksioni. Më lejoni të ndërmu vllazën t'ju kujtoj një ajet shumë të rëndësishëm që sigurisht e keni ndëgju, nga se ky ajet e rregullon cilësinë e veprave tona. Allahu i madhruar thot: "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Allahu pranon vetëm prej të devotshmive. Allahu pranon vetëm prej të devotshmive. Kjo erëzon ato që dikush mundet me mendu se Allahu pranon vetëm nëse bën shumë, ose Allahu pranon vetëm nëse bën shpejt, ose vetëm nëse nxiton, ose ku e diun çfarë mund të paramendoj secili prej njerëzve. Jo, Allahu po pranoj ka vetëm prej
vetëm prej të devotshmive, që të në thotë se Allahu i madhruar e ka bo devotshmërin kriter edhe kusht për me i pranu veprat, për me i pranu veprat e njerëzve. Nëse dojmë halo ma shumë me e thjeshtësu ose me e konkretizu, atëri i bjen që besimtarit duhet me e arrit një gjendje, duhet me e arrit statusin e të devotshmit. Pastaj, çfarë do që të bëj, Allahu do t'i pranoj veprat e tia dhe e kundërta bon me u friksu, nuk po du mja ngul gurin, po bon me u friksu me thonë nëse nuk e kam arrit statusin e të devotshmit, nëse nuk jam në gjendjen e devotshmëris, atë çfarë Allahu e pret edhe e kërkon, atëherë qenë ka rrezik mos me mu pranu veprat. A realisht humbja ma e madhe për një njeri është që a i me bo vepra e Allahu mos me ja pranu. E ka përmend Allahu i madhruar në Kur'an tasla narën hamije, amiletun nasibet tasla narën hamije. Ka disa njerëz të cilët do t'jenë që janë lodhë, kam punu. Dhe u thonë, edhe kam punu, edhe janë lodhë. Nuk është se vesh, po mendoj, i kam bo punë të shkele shka, se s'kam bo punë heqë, po kam bo punë, apo prapë do të përfundojnë në gjehenem. A thu pse? Vesh për shkak se statusin vetanak nuk e kanë regullu. Raportin, relacionin me Allahun fuqiplot nuk e kanë regullu mbi bazat e devot shmëris. Njerëzit e mirë, të gjitha gjeneratave, të fillu prej atyne të parave, që është gjenerata e sahabeve, bashkohanikve, të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, ata realisht edhe me fjale kanë dëshmu, edhe me vepra gjithsesi, se nuk e kanë pas gajlen e punës shumë, sa e kanë pas gajlen, apo e pranon Allahu punën edhe veprën e tyne. Për çfarë arsye? Për arsye se vepër është lehtë me bo. Fundja ti e din, a donë me bo vepër, a s'donë me bo vepër. A donë me u falë, a s'donë me u falë. A donë me agjeru, a s'donë me agjeru. A donë me dhonë, a s'donë me dhonë. Me prej ose jo kurban, me shku në haqë ose jo këtë këto, në një farë mënyre, në mas të madhe varen prej vullnetit tanë. Mirë po, a do të pranoj Allahu punën cilën ti e banë, kjo nuk nënkuptohet thjesht veç me faktin se unë e bona punën edhe Zoti s'ka çare pa e pranu, jo. Allah i madhruar pra i ka qitë do kritere të cilat duhet të respektohen edhe të kjen parasysh në njërë që veprat mund themi ose mund shpresojmë spaku mas kësaj, do të pranohen me automatizëm. Bëhu i devatëshëm, bëhu i devatëshëm. Masa ne mos u mërzit ma a kamet i pranu Allah veprat se i pranon Allah prej devatëshmive, se kështu na ka tregu, edhe kështu vetë ka premtu. Po çka është kjo devotshmëri cilën Allahu po e kërkoj ka prej neve? Edhe kjo është e rëndësishme të kuptohet, për arsye se duke i kuptu këto gjana, ashtu si duhet ne e plotësojmë komplet profilin qysh do të mekon besimtari. Qysh do të mekon besimtari punëtor, qysh do të mekon besimtari punëtor veprat e cilit Allahu i pranon edhe shpërblen për te. Për to, të mos harrojmë ndër vllazën se një vepër qoftë edhe e vogël, ama e pranume tek Allahu fuqiplot, gjithsesi është më e mirë. Realisht edhe s'mund të krahasohet me shumë vepra në sasi, po që fatkesisht mundën mos me qenë të pranume tek Allahu fuqiplot. Kemi shembuj shumë konkret për këtë punë. E kemi shembullin e asaj femnës që i ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadith, që ka qenë një femër prej Beni Israilve. Ma dje përshkruat se deri në momentin e kryrjes një vepre të caktume, përshkruat si femën e pamoralshme, lavire. Ama në një moment, ajo duke qenë në gjendje, e ka po një qen i cili po vun prej etjes. Edhe ka hynë një pus, e ka mush këpucën e vetë me uj, e odale i ka dhona ati qenit uj, Allahu i madhruar qatë gjestë, që mundu me thonë se është shumë i vogël. Është i vogël për arsye se buron prej një humanizmi, prej një njerëzillëku të cilin Allahu e ka instaluar në qenjen e secilit njeri. Edhe nuk ka bë punë e madhe, a më thot për çata Allahu i madhruar ja ka pranu qatë vepër. Allahu kujna ja pranon një vepër e qënë gjennet gjithsesi. Për balë saj e kemi një shembul tjetër
që do të duhej për një memen a brengos. E përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prapë se njerëzit me të cilët do të ndizet zjarri i xhehenemit. Pra jo që dikur, kush e dikur do të përfundojnë në xhehenem, po të partë që do të futen në xhehenem, janë tre persona që nuk kanë bo formalisht, nuk kanë bo krime, nuk kanë bo veprat këqia, formalisht kanë bo veprat mira, shumë të mira madje. Njoni ka mësu për hir të Allahut fenë dhe ja u ka mësu tjerëve, tjetri ka luftu për hir të Allahut deri sa është vra, i treti ka dhonë, ka shpenzu pasunin për hir të Allahut, amo kjo për hir të Allahut me defekte. Për arsye se ata janë nalte të forma, amon nuk kanë qenë veprat e tyne në esencë për hirë të Allahut. Për këtë arsye, Allahu i ka ndëshku ata njerëz. Dhe më thonë, me vepra shumë të mëdhaja, me gjithë atë e kanë shku në xhehenem. Pse? Se njetin nuk e kanë pasë për hirë të Allahut. Dhe më thotë, më mirë pak vepra, Allahu me ta pranu, e Allahu do ta pranoj nëse je i devotshëm. Devotshmëria çka është? Devotshmëria nuk ka më thjesht se sa me e përkufizu devotshmërinë. Me koni përkushtum të urdhnat edhe ndalesat e Allahut fuqiplot. Në një farë mënyre, kornizën, nuk po thëmë vi, se jeta, me thonë jetën do të me e qunë një vitë, caktu me vija është e ngusht, edhe me hecë veç në ngusht është e mundimshme për njeri jonë. Po, egziston një kornizë, të cilën Allahu e ka parapo, edhe ti jeton mbrenda asoj kornize. Në një nën antë kornizës i ki urdhresat, Allahu thot falo, agjera, jep zeqat, shkon haq, silu mirë me prindrit, bëhu bamirës ndaj nevojtarve edhe dvarfënve, bënu i sjellshëm me kojshi, e kështu me radhë, i dim këto sene. Edhe në anën tjetër të kornizës qëndrojnë ndalesat. Mos pi alkohol, mos vidh, mos raj, mos bën punë të këqija, mos vrit, mos bën çrregullime, edhe që. Mrenda këtyne ekziston korniza jetës që është shumë e gjanë edhe me shumë komoditet njeriu jeton në te. Po e respektoj qëtë kornizë, po arriti me e qitë jetën e vetë. Mrenda soj kornize, kjo njeri është i devotshëm. E veprat e tina, pastaj Allahu i prana. Dikush ka thonë, është shumë e vërtet që me koni devotshëm, Allahu i prana në veprat, po sa qërisht, nëse njeri u ruhet prej haramit, për arsye se krymja e veprave realisht është qumje në vend e urdrave të Allahut fuqiplot. Po njëkosisht do të me urujt edhe prej gjunaeve. Po për me e përmbledh krejt atë, kanë thonë, me urujt prej haramit, puna me kone sinqert, pa hile, e bon për hirë të Zotit, jo për diçka tjetër, për kur farë motivi tjetër, heq, edhe puna me kone qëllume. Tri fjallë shumë të fjeshta, ti me kone i rujtun edhe korekt, me kone i sinqert, veprat bonit qëllume, Allahu ka premtu se, është garantume se veprat do të pranohen, ama kur të pranohen veprat, mëse këqyrë se kebo vepër të vogël. Më kur më stuj, po Allahu e pranon për shembol prej me e një fjallë, këmë thonë njëherë la ilahi illallah, ose këmë thonë njëherë estagfirullah, po e pranoj ka Zoti prej me, po qka është kjo fjallë? Nëse Allahu e ka pranua atë prej teje, ose një vepër edhe matë fjeshtë, ty të mjafton me undi mirë edhe komod fakti se ti je prej atyne që Allahu pranon, e qka do që Allahu të pranoj prej teje, ty Allahu ka me të shpërbly shumë. Se vepra tona me gjithat e mbetën shumë të kufizume, po shpërblimi Allahut është shumë i madhe dhe shumë i vlefshëm. Andaj, është mirë të ndërru vlazën që të bojmë shumë kujdes edhe të mos e ndajmë jetën tonë, të mos e shka përderdhim atë në kahje të ndryshme. Qysh mundet me ndodhë kjo? Kjo mundet me ndodhë nëse dojmë do vepra me i bo për hirtë Zotit, por edhe pjesën tjetër tjetës jetojmë në kahjen e kundërt. Nuk i respektojmë ndalesat ose urdhresat ose sillemi me shpërfillje ndaj mësimeve të Allahut fuqiplot, e kjo pastaj e bën vetë njeriu e bën konfuz. E bën që ibadetet e tija dhe veprat e tija mos me reflektu në përmirësimin e gjendjes së ti vetanake. A realisht do punë që e bëjmë për hirtë Allahut, aja detyrimisht do të me reflektu pozitivisht të na. Detyrimisht do të me nabo matë mirë. Do të me nabo qështë mirë sa për një mend me qenë meritorë për gjennet. Sa do që me gjithat e mbesim njerëz, edhe mbesim me të metat tonat të caktuara, cilat për njerion me gjithat e janë të natyrshme. Për para, ka pas prej sahabeve, e kam përmend shpesh shembullin e Abdullah ibn Omerit, kur i ka qu një fukaras, i ka thonë djalit vetë, shkoqoja filonit, shto pare, edhe kur ardhej, i ka thonë, o bab,
Allahu ta boft kabul, ta pranof ta dvej për që e bone, i thot Abdullah ibn Umeri, o birë, me ditë që Allahu e pranon, ves një sejzde prej meje, ves një, hiq ma shumë. Edhe ves një dirhem, si me thonë, të na ves një euro që e kom dhonë për hirtë ti. Qëto dyja me ditë që Allahu i pranon, unë e s'kisha pritu në qëtë moment me vdek. Pse? Thot se Allahu pranon prej të devotshmive. Sado pak që të pranoj Allahu prej meje, kjo është dëshmi se unë qenë kam i devotshme, për devotshmi, qka ka përgadit Allahu? E ka përgadit gjennetin, gjërësia e cilit është saqjetë dhe toka, o iddet lil muttekin, është përgadit për të devotshmit, kështu thot Allahu, kështu thot Allahu i madhruar. Inshallah Zoti i madhreshëm, na pajis me devotshmëri, e na dhuron sinqeritet në fjalë edhe në vepra, na e mundëson që veprat tona me qenë të qëlluara. Ashtu që ato tjenë të pranume të ka Allahu fuqiplo dhe Allahu tjetë i knaqën me neve. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje për Allahu për vete dhe për ju, andaj edhe ju kërkoni falje se Allah është falës dhe më shirës. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kjo pra, nërmën lazën, duhet tjetë brenga e se cilit besimtar, që veprat tjenë cilësore, veprat tjenë të mira. Sasia e tyne vjen po patëm mundësi me eshtu edhe sasin, me bo shumë vepra, s'ka dyshim se kjo është mirësi shtes. Me gjithate, prap para sasis, e kemi arrit cilësin e veprës, para sasis ka diçka tjetër, vazhdimësia. Veprën e mirë, le tjetë edhe e vogël, po bënë në vazhdimësi, mos hiq dorë prej saj. Pra arsye se ndikimi i saj është shumë më i mirë, se sa me i bo veprat, që thojnë të ne, me i bo me tura, me i bo me hove, njëherë bon shumë mirë, masa një nalë shkrejt, masa një prapë bon shumë mirë, ashtu nuk ka efekt. Sikur me aplikun për ditë shmërin tonë, me thonë, nuk po ha një ditë ose dy, e masa një ditën e dytë me bo me ushqy shumë, ajo letë që zbon hajrë për mundet me bo shumë dam edhe është e pa natyrshme për njerion. Pra e natyrshme ashtë me bo vepra në vazhdimësi, pavarësisht sasis që do tjetë sasia e tyne. Shumë është më rëndësi që besimtari me u gjindë pra në diskursin e caktum, në atë diskursin e devotshmërisë, në atë kahjen edhe drejtimin që qënë kah pranimi, prej anësa Allah të fuqiplot, që qënë kah mshira edhe knaqësia e ti. Para se të përfundoj, i kam dy informatat në rrëmë vlazën. E para, nesër me lene Allah të fuqiplot, do t'i fillojmë disa punime këtu në gjami, atë qardakun jashtë gjamis, do t'a morosim, edhe do t'bojmë dritare anash, ato dyrët e bardha që janë fillim të qardakut do t'i qesim në skejt atje, kulmin do t'a izolojmë, edhe do t'shtrojmë nivelizim. Kretë kjo, sigurisht merë shumë kohë, po menoj merë kohë, jo shumë do shta, po gjithashtu ka nevoj edhe për përkrahje materiale, financiare, e pa përkrahje në gjematit, kjo pun as mundet me unis e as mundet me u përfundu. Kështu që, po shvizora si një kosisht, edhe mi u informu, por edhe mi u bo apel që me aqë sa keni mundësi, jepni edhe ndihmoni se është për të mirën e përgjithshme. Mbi të gjitha, është një mundësi që kushdo për juve mundet me edhe një sadaka e cila ka me mbet aty me u shfrytzu ndoshta sa të jetë jeta me njerëz. Informata e dytë është se shtuneve dhe dilleve të fillu prej orës 11 para dreke, është një mësuese e fes këtu afër xhamis, është kualifikume, dhe më thonë studente e fakultetit studimeve islame, ajo që një kod gjatë i mëson fmit këtu në xhami, e prapë pas një ndërprejet shkurt ju bën apel fmit e dy gjinive, dhe më thonë me ardhë me shfrytëzu mundësin për me mësu diçka për fe, se sigurisht që jashojnë hajrin madje jo vetëm ata, por edhe prind e tyne, e kjo ma shumë vlenë për banorët e lagjës këto dhe ata që janë afërsi edhe kanë mundësi me i pru fmit, pra të shtunën edhe dilën prej orës 11 para dreke. Inna Allahe ve melaiketehu yusalluna ala an-nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidum Majid Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur man nasara ad-din wa akhdhul man khadhal al-muslimin Allahumma man aradana wal islam wal muslimin bisu'in farudda su'ahu wa kaydahu ala nahrihi wa ashghilhu bi nafsihi
واجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين. اللهم ردنا والمسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. محمد رسول الله.